time to care. We should just share. Jemi sa të këto në ndërmi, kemi ba photoshooting për bikini. Ja kena kalu shumë mirë. Kam pas experience të tjera në photoshooting, sëse kam punu si modele në Milano. Ndryshimin nga experience në Milano, në Shqipëri, është që në Shqipëri ndjehem më shumë në shtëpi dhe njerëzit janë shumë ndryshe nga Italia. Pata pak probleme në set me diellin, sëse më qërroj sytë, po mirë dole në foto.